sërish lëkundje tërmetesh gjatë natës me i forti me magnitud 4.3. Që prej orës 16 ditës së djeshme, banorët e Durrësit dhe të Tiranës më së shumti vazhdojnë të jenë në panik për shkak të lëkundjeve të vazhdueshme të tërmeteve. Tërmeti i parë 5.8 i shkallës Richter është pasuar edhe nga lëkundje të tjera dhe gjatë natës së mbrëmshme. Gjatë natës janë shënuar të tjera lëkundje sismike ku më i forti ka qenë me magnitud 4.3 me epiqendër në Durrës. Tërmeti është ndjerë në disa qytete të vendit, ndërsa deri tani janë shënuar 105 njerëz të lënduar dhe mbi 200 banesa e godina të tjera të dëmtuara.